Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Pini një fil gjan nga kjo pije në dit dhe thoni lam të mirë varicheve dhe dhimbjeve që shkaktojnë. Problemet e venave me varice përfshin problemet të tila, si dhimbje, ëntje dhe një ndjenjë rëndë në këmbë. Majdanosi mund të ndimoj në lehtësimin e këtyre së mundjeve dhe stimulimin e qarkullimit. Për bërstit si e nevojshëm janë 3 dhe në 4 lukë majdanoz të freskë dhe të coptuar, 200 ml ujtë të zjerë, procedura, lani majdanosin mirë në ujtë tëftot, lëreni të kulloj dhe të thajt dhe coptoni imët. Hidhni 200 ml ujë të valë dhe lërini të mbuluar deri sa të ftohet plotësisht. Kur të ftohet plotësisht, kullojeni atë dhe derdheni lëngun në kallëp e akullit dhe lëreni të ngrihet. Përdoret si pas nevojës. Për një masaj të letë, fërkoni pikat e dimshme dhe venat e përflakur për 10 minuta. Zona e prekur kalon për mes kubit të akullit si të eliminoni varicet në kusht të shtëpije, palodje dhe dhimbje. Venat varikoze ose varicet janë dilatacione të këmbëve. Gjdo ven mund të bëhet varikoze, por ato të cilët preken më shpesh janë venat të gjymtyrve të poshtme. Kjo përshkak të qëndrimit të gjatë në këmbë i cili rritë presionin në venat e këmbëve. Për shumë njërës, venat varikos dhe venat me rimang janë thjesht një shqetësim estetik, kurse për shumë të tjerë mund të jenë një shqetësim i mirë filtë, me ndjesin e dhimbjes dhe pare hatis, si dhe sinjalizojnë problemet të qarkullimit të gjakut. Varicet shfaqen të këtë dyja gjenit, por për dispozitën më të madhe para femrat të cilat e vuen më shumë pranin e tyre, Lën aloe vera. Si të përdorni. Aloe vera mund të përdore si një kompres në venat me varice. Ngroh një lëngu në aloe verës për të rritur efektivitetin e ti në varice. Më pas vendos një fasha dhe lërën një ato gjatë natës në venat tuaja varikoze. Një përzdirje u thomole aloe vera dhe karot. Si të përdorni përzdini tre përbërsi dhe i sa të merni një struktur homogene dhe vendosteni në zonat tuaja të prekura nga venat apo varicet. Më pas të lërini të qëndroj për 30 minuta dhe pastrojni me ujtë tëftot, hudhër, si ta përdorni. të përdorni. Rekomandohet të konsumoni hudhër për të përfituar nga përfitimet e saj dhe virtytet e ti të ndryshme por mund të aplikohet si vaj i bërë nga disa thelpi hudhër të përzdirë me pak alkohol, banj me krip. Banja me krip gjithashtu është një mënyrë e cila mund të bëhet një zakon një përdiqëm për 20 minutash, i cili konsiston vendosin e këmbëve në një legen me ujtë të kripur, mund të shtoni u thullmole në të, kjo do të promovoj relaksim dhe freskim të këmbëve pas kësaj mund të masajon këmbët. Si të parendalon venat me varice? Me qënë se problemi i venave vjen nga një qëregullimi qërkullimit të gjakut, këshillohen të merë në parësysh elementet që është kaktojnë atë, prendaj këshillohet që të mos të vishë një robat të ngushta. Zid një të lirshme ku të jeni të qejtë, e një të gjëjtë për këpucët, Shmang një këpucët e ngushta ose këpucët me tak të lartë. Bër një sporte. Rekomandohet fuqimisht aktivitetet fizik i regut, veçanërrisht ecje, noti dhe sporte të tjera të cilat, aktivizojnë butësisht muskuit që promovojnë qarkullimin e gjakut. Mos qëndroni për një kohë të gjatë në një vënd në këmbë. Qëndrimi për një periudhë kohe është i keqë për rjetin e gjakut, kështu që përpichunit të bë një ushtrime për të ecur për disa minuta. Ngrini këmbët, përpichunit të ngrini këmbët në një astëgë gjdo dit për rëdhjet minuta në mënyrë që të lejoni të qarkulloj gjaku. Shmang një qëndrimi nullur, favorizoni lëvizde dhe një djetë të ekulibruar dhe shmangni konsumimin e duhanit dhe të alkolit. Shumica prej ushtë tashmë e din shumë për vetit e dobishme të domateve, për jo të gjithë e dini se ju mund të kuroni varicet me ndime në tyre. Domate e shile është një ilat shumithjesht në shtëpi për të hequr qafe venat me varicet. Të gjithë ju duhet të bëni është të lani disa domate të gjelbra dhe ti prini në feta të holla. Pastaj, vendosë të një feta të domateve të gjelbra në njëje e varicheve dhe rritin kapilar të venës. Nëse është e nevojshme, fiksoni ato me disa fash, mba një feta të domateve në këto vënde, dhe i sa të ndjeni një ndjesi shpimi gjilpërash në lukur. Nëse ju nuk mund t'i përmbajni kësa ndjenje, hiqni fetat e domateve sa po të ndjeni një ndjesi djekeje dhe lani venat me ujtë tëftot. Rezultate do të jenë të dukshme shumë shpejt. Nëse kjo procedur shkon mirë për rezultate më të mira, për së rritë një procedurën 5 herë në ditë vazhdimisht. 2 javë pasi keni filluar këtë trajtim natural, njëjet venose do të fillojnë të spehen. Rjedja, rjeti kapilarë, dhimbja dhe njët në vena përfundimisht do të shduken, po ashtu ju mund të trajtoni venat me domate të pjekur. Procedura është po thuaj se e njëjt me ato dhe domateve të gjelbra. Lani disa domate të pjekura, prejni ato në feta të holla dhe vendostin i në vena për 3 dhe në 4 orë, përdorni disa fasha për t'i fiksuar ato si që duhet. Prisni pak kohë dhe zëvëndësoni dëmatet me ato të reja. Koha më e mirë për të bërë këtë procedurë është gjatë mbrëmjes ose gjatë natës. Koha e trajtimit është individuale. Ju gjithashtu mund të bërni këtë trajtim në shtëpi duke u kombinuar me dëmatet të gjelbra. Luftoni këmbët me vari që me vaju liri. Vari koza është një sëmundje shumë e zakonshme, që prej kryesisht gratë, nëse filoni të vini rest dhe në mbrëmje këmbëtua ja, janë shumë të lodhura, të fryra dhe të dhimshme, atëherë kjo është një thirje zgjimi. Në fazën filestare të sëmundjes është e rallë të shohë zhvena e fryra në këmbë. Simptomat e parë mund të jenë pëthua e se të padukshme, por me kalimin e kohës bëhen gjithë një më të vështira që të ecësh. Vaj u konsiderohet si një nga mjetet më efektive natyrore për venat me varice, jo vetëm që eliminon simptomat e pakëndshme të kësaj së mundje dhe nga darson për e saj, por gjithashtu i bën më pak të dukshme. Ky i mund të përmjërstoj qarkullimin e gjaku dhe të zvogëloj dhimbjen e këmbëve dhe për shkak se vaj u liri të apsërbojt let nga lëkura, pastroni trupin dhe je pa ti acidin dyrore të dobishme si omega 3. A doni të aprovoni, jasë si të kryeni një procedur të thjeshtë gjdo natë para se të shkoni në shtratë, nëzhetni pak vaj u liri, lajni këmbët mirë, aplikoni vaj në këmbë dhe me masa lëvizës dhe rethore nga poshtë lartë, kushtoj një vëmëndje të veçan të zonave të prekura. Lërë një vajnë, bronda natës dhe në mëngjes, pjeni me ujtë tëftot, për së rriteni këtë trajtim të thjeshtë gjdo natë, dhe i sta të shihni rezultatet. Përveç këti trajtimi ju gjithashtu duhet të kujdeshteni që të mba një veshur kërput të rehaqme, sa më shpeqë të filoni dhe të kujdeshteni për këmbëtuaja, Aqë më shumë gjasa do të mërni një rezultat të shkëllqyër. Mos të arroni të konsultoni me mjekun parës se të filloni trajtimin. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!